Horoskop i ditor, data 20 maj 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve. Abononi në kanalin tonë YouTube duke ndjekur të parë zhvillimet astrologjike. Shenja e parë zodiakale. Dashi. Është e vështirë të gjeni një bazë të përbashkët, ju ndiheni i huaj në çdo grup. Në vend që të përpiqeni të konvertoni të gjithë me idetë tuaja, qëndroni të kënaqur duke parë në mënyrë shumë të veçantë. Kujdesuni vetëm nëse mund të bini viktimë e udhëheqësve manipulues. Kur të keni këto dyshime, besoni instinktet tuaja përpara se të gaboni. Përfundimisht, ata që ranë prej njeriu të tillë do të pranojnë se keni të drejtë. Demi. Do të përballeni me armiqësitë për të marrë me një person të fuqishëm i cili ka mundësi të mirë që ky lider të personohet nga kompetenca juaj. Ndërkohë ai lufton me punën e tij, u do të bëni tuajën për efikasitetin e mundshëm që ky njeri mund të nënvizojë vetëm dështimet tuaja. Binjakët, nëse doni të fitoni një uri ekspertësh, duhet të keni më shumë kohë për pjekje dhe durim. Roma nuk u ndërtua brenda një dite. Duhet të mbani mend se udhëtimi është pa aq i rëndësishëm sa dhe destinacioni. Duhet të jeni shumë të kujdesshëm. Dhe jo vetëm të kënaqeni me studimet tuaja, por dhe marritjet me shokët e klasës. Gaforia. Nëse ka ndonjë gjë që urdhëni, është të jeni në borx. Tani për tani mendimi i ratisë së lirë financiare është i pamundur. Në vend që dëshpëroheni, duhet të ecni përpara. Filloni të parashikoni veten si njëri të lirë nga detyrimi ekonomik dhe duhet ta manifestoni këtë gjë sepse ka për të realizuar pozitivisht. Luani. Dikush që e doni do jetë duke bërë një përpjekje të keqe dhe rezistimi i tundimit për të lëshuar zemërimin tuaj. Kjo gjë ka për ta bërë dhe marrëdhënien tuaj më të mirë. Duhet jeni të kujdesshëm në komunikim me të dy palët. Virgjëresha. Është lehtë të humbisni durimin tuaj në punë. Një koleg do të vazhdojë të neglizhojë detyrat e tij që po e bën jetën tuaj më të vështirë. Në vend që të vazhdoni të qëndroni të zemëruar, bisedoni me mbikëqyrësin tuaj. Nëse ai nuk do të bëjë asgjë, shkoa për të kërkuar një pozicionim tjetër pune. Peshorja. Miqtë vazhdojnë të shtyjnë të marrin rreziqe të mëdha për jetën. Ata do të kënaqen kur të jenë në rrugën e rrezikut për kënaqësinë e tyre, megjithatë ju pëlqej që njerëzit të kenë një aktivitet posaçëm për të patur jetën e tij në rrezik. Akrepi, përsëritja e kujtimeve ka për t'ju shkaktuar për të patur një rishikim të marrëdhënieve familjare. Ju mund të vendosni të prishni lidhjet me një të afër me cili ju kalon me kokë poshtë. Shigjetari, mosoni asgjë në zemërim e sipër ose së shpejti do të pendoheni. Është veçanërisht shumë e rëndësishme që të takoni jashtë medias persona të cilët mund të jenë me nerva. Dashuria juaj do të jetë me vërejtje të egër e cila mund të jetë me strategji fituese. Bricjapi. Impulset tuaja kanë për t'ju çuar në telashe. Kur jeni i lënduar, është joshe se të lehtësoni dhimbjet me mallëra, tepër materiale të cilat mund të jenë efikase për përdorimin tuaj. Megjithëse ju keni një vlerësim të thellë për luksin, ai nuk do të jetë në zënësin për lumturinë. Ujori, jeni gati për të luftuar për bindjet tuaja. Ky qendrim luftarak nuk do të pritet mirë nga të dashurit apo dhe rivalët. Njerëzit kanë frikë nga zemërimi juaj dhe në vend që të debatojnë me ju, ata do të kthejnë shpinën dhe kanë për të parë rrugën e tyre. Kjo ka për të bërë situatën më frustruese dhe më keq. E 12-a zodiakale peshqit. Ju jeni të detyruar të heshni për një çështje tepër shqetësuese. Keni kohë për të diskutuar këtë çështje me një mik simpatik i cili nuk është koha e duhur për këtë moment. Në fakt, duhet të gjeni një mundësi tjetër shëndetshme për frustrimet tuaja personale.